Njoftim, Shitet një apartament në përbërje të të cilit janë dy dhoma, një kuzhinë dhe një sallon, me sipërfaqe 125 metër katror. Apartamenti ndodhet në qendër të qytetit pranë televizionit Apollon. Çmimi është i arsyeshëm. Të interesuarit mund të kontaktojnë në numër telefoni 70 43 28 dhe celular 069 20 66 033. Akademia e Ndërtimit e Tiranës. Studimet dyvjeçare, bachelor dhe master. Nuk ndryshojnë botën, ndryshojnë njerëzit që të ndryshojnë botën. Karburanti cilësor është i rëndësishëm për të gjithë. Automjeti juaj nuk e mendon se ku të furnizohet. Atë e bëni ju. Kastrati, lider në ruajtjen dhe shpërndarjen e produkteve të karburantit të pastër. Profesionalizëm në shërbim. Njohuritë, eksperienca, të menduarit e bëjnë Kastratin një partner të fortë dhe të besueshëm. Gjendemi në të gjithë Shqipërinë, Kosovë dhe rajon me shpërndarjen me shumicë dhe pakicë. Kudo që të shkoni, shkoni te Kastrati. Aq sa paguani, aq merrni. Kastrati, zgjedhje inteligjente. Universiteti Kristal. Vendi ku mund të bëheni inxhinier elektronik, politikan, jurist. Ky është vendi. Ku mund të bëheni infermier, farmacist, stomatolog. Ky është vendi. Ku realizoni pasionin tuaj. Ky është vendi. Me të gjitha komoditetet. Ky është vendi. Merrni informacione të shpejta. Ky është vendi. Katër kampuse, Tiranë. Edhe ky. Fier. Edhe ky. Korçë. Edhe ky. Kukës. Ky është vendi. Ku diplomoheni në bachelor, master i shkencave dhe profesional. Universiteti Kristal, kristalizo suksesin. Alo. Po. Okej, tani po bëhem gati. Për 5 minuta fillon. Erdha. Kur jeni pjesë e rrjetit më të madh në Shqipëri, është normale që të flisni gjatë gjithë kohës, kudo që ndodheni, me këdo, sepse AMC ofron gjithnjë e më shumë. AMC Universal, paketa e re dyjavore, me 2000 minuta dhe 2000 SMS me gjithë rrjetin AMC. Edhe 200 megabajt internet 3G, edhe 20 minuta kombëtare, vetëm 600 lekë, për të gjithë klientët me parapagesë. E shohim botën si ti, plot oferta. Tani, të gjitha bebet lindin në spitalin amerikan. Me super paketën e lindjeve 9 plus 3, nënat e reja mund të zgjedhin ndjekjen dhe lindjen në duart e ekipit më të besuar dhe në kushtet perfekte. 9 muaj ndjekje e shtatzanisë me vizita dhe eko, lindje dhe qëndrim në spital. 3 muaj ndjekje pediatrike e bebes, të gjitha në një paketë të vetme 85.000 lekë në Spitalin Amerikan. Spitali Amerikan, përqafoje jetën. Vetëm në Vodafone Club keni gjithmonë më shumë oferta për të komunikuar me të gjithë si të dëshironi. Tashmë përfitoni çdo javë 1200 minuta. 600 SMS, 50 MB internet, si dhe 20 minuta kombëtare për vetëm 450 lekë në javë. Gjithashtu, përfitoni ofertën mujore me deri në 3000 minuta, mesazhe apo megabajt internet, duke i kombinuar si të dëshironi, si dhe 30 minuta kombëtare për 1000 lekë në muaj. Vodafone Club, i vetmi komunitet numër 1 në Shqipëri. Power to you. Vodafone. Jetoje ndjenjën e freskisë me Fresh, Frutino dhe lëngjet e frutave La Vita, që sjellin pranë jush cilësi, siguri dhe shije të pakrahasueshme. Fresh, shije dhe kënaqësi pa fund. Grand nga Eurosig. Produkti Grand ju mbulon 100% të vlerës së apartamentit, zyrës apo dhe biznesit tuaj nga zjarri dhe dëmtimet e tij. Nëse vlera e ndërtimit tuaj plus mobilimin ka vlerën 65.000 euro, paguani vetëm 60 euro në vit. Akoma më shumë nëse bëheni pjesëtar i paketës Grand. Përfitoni 30% ulje çmimi për kaskon e automjetit tuaj dhe të aksidenteve personale. Eurosig dhe partnerët ndërkombëtar garantojnë interesat tuaja. Ata kanë kohë që janë bashkë. Së bashku kanë ngritur punën dhe perfeksionuar cilësinë. Përherë, shënjestra e tyre kanë qenë shijet tuaja. Që atëherë, shkrijnë në një, Forcën me fantazinë. Ardeno. Arti i mobilimit. Më fal. Do më çosh pak deri ke blloku? Po, patjetër. Ha. A të vej pak muzikë. A je lodh një çik? Shko e vështirë. S'ka dhe. E di ç'ke mbaj çik aty. Një 300 lekësh, po pante. S'kam... Si? Kam marru të gjitha lekët. E di ç'ke? Po sikur t'jap 1000 lekë. 1000 lekë, 1000 lekë për ty, 1000 lekë për mua. Si thu? 1000 lekë për ty, 1000 lekë për mua. Për çdo mik që sjell në Eagle, fitoni të dy nga 1000 lekë dhe shumë avantazhe të tjera. Mbaje numrin, shtoj ngjyrat. A do më çosh deri te blloku? Ngriva, ngriva. Apshu. Edhe pastaj? Ngriva, ngriva. Mos e bëj kaq të madhe sikur ngrive vërtet. Ngriva. S'ka gjë. Tylol Hot konsumohet si pije e ngrohtë. Ky medikament ka ndikim më të shpejtë, më të gjatë dhe më të fortë kundër simptomave të gripit. Kush është i shëndetshëm? S'ka frikë. Tylol Hot. Disa e pëlqejnë të ngrohtë. Më i miri kundër gripit. 15 minuta për të ardhur tek ti. 15 minuta për të shijuar luksin, relaksin dhe komfortin tënd. Aty ka qetësi dhe kënaqësi. Aty projektet e tua shohin dritë. Aty do të gjesh cilësi dhe shije pa fund. Dajti Tower Belvedere Hotel, emblema e dëshirave tuaja. Mirë se erdhe, Baca Reshat. Sot kam ardhur për këta të dy. Dua që kur të rriten të kenë garantuar shpenzimet për shkollën e lartë. Po, duke vendosur një shumë simbolike çdo vit, kur të rriten e të fillojnë shkollën e lartë, do marrin një pagë mujore gjatë gjithë viteve të shkollimit të tyre. Po të gjitha për njëra, mund t'i marrim? Sigurisht, e jo vetëm kaq, kjo depozitë është gjithashtu edhe sigurimi i jetës për prindërit. O gjysh, e sikur the që erdhe për ne? Këtë e ofron Sigal. Po sigurisht Sigal, sepse Sigal është Unica Group Austria. Sigal, Unica Group Austria. Teleferiku Dajti Express ju fal kënaqësinë të prekni madhështinë e malit të Dajtit. Në dimër dëborë e qetësi, në verë gjelbërim e freski. Në një udhëtim të sigurt e të mrekullueshëm me teleferik për vetëm 15 minuta mbi një reliev ëndrrash, ju do të prekni kurorën e Tiranës, malin e Dajtit, teleferiku i vetëm në Shqipëri dhe më i madhi në Ballkan, Dajti Express, aty ku toka takon qiellin. E. Lele, Molto Whey Double Coconut. Përgatituni për një arratisje dyshe në tropik. Molto Whey Kakao dhe arrë kokosi. Për herë të parë, kruasan me kakao dhe arrë kokosi ekzotike, si dhe me copëza arre kokosi në peta. What's your flavor coconut and cocoa mix? That's the way to the tropics. Molto Whey Double Coconut, the way to the tropics. Alex 99. Agjenci e vetme e licencuar për dezinfektimin e ambienteve të brendshme dhe të jashtme të të gjitha përmasave. Aeroporti Nënë Tereza. Hotel Sheraton. Qendra Tregtare Univers dhe shumë kompani e institucione të tjera kanë vlerësuar shërbimin e kësaj agjencie. Alex 99 kryen dezinsektimin ndaj insekteve dhe deratizimin ndaj brejtësve kudo që shfaqen. Shërbimi i kësaj agjencie ofron higjienë dhe pastërti të lakmuar nga të gjithë. Vëllimi me poezi i Kadaresë. Po. Poezi shumë të bukura. Vërtet. Por mua nuk më duhet i gjithë libri. Më duhet vetëm kjo, poezia Mall. Ca pika shiu ranë mbi qelsh dhe unë për ty se ç'ndjeva mall. Jetojmë të dy në një. Kjo është e pamundur. Nuk bëhet. Për herë të parë në Shqipëri është e mundur, vetëm nga Plus. Rimbush me çfarë të duash, minuta, mesazhe ose megabajt, vetëm me Plus special. Sepse Plus të përket ty.